Haxhi me krejt përbërësit e tij është një ahiret miniaturë. Domthon haxhi, për shembull, shumë elemente të haxhit janë n'shpërputhje me realitetin e dunjos. Ndërsa ibadetet e tjera nuk janë n'shpërputhje të tërat me dunjon, apo. Për shembull, kur agjëron, teshat i ki si zakonisht, apo, domthon flen n'shpi si zakonisht, je në shpi tonë si zakonisht, apo shumë shumë procese të jetës je shkon n'punë si zakonisht, apo domthon nuk shkpute shumë nga dunjaja duke agjëru. Nuk shkpute shumë nga dunjaja duke e fal namazin, apo ama me haxh shkputesh koxha shumë prej dunjas. Koxha shumë shkputesh prej dunjas. Edhe në aspektin gjeografik, domthon nuk je në vend tonin, shkon në tjetër, edhe në aspektin e rutinës ditore është një organizim komplet tjetër nga rutina ditore që ti e manifeston në jetën e përditshme. Në haxhi të nxjerr nga kjo rutinë, të fut në një botë komplet tjetër.